Bluzat e bardha në qëndrën spitalore universitare Nën Tereza kërcënojnë se do të bojkotojnë operacionet dhe mësimin nëse nuk jepet fund masakrës mjedisore që poposon ky spital. Bluzat e bardha të tre shërbimeve të kirurgjisë janë ngritur në protest për të denoncuar prerjen e pembe nga një firmë koncesionare e cila do të zgjeroj hapsirën për parking. Neve do të protestojmë me mënyrat tona paqësore dhe në ndërprerjen e aktiviteteve të planifikuara, operacioneve të planifikuara. Ky park këtu është një park 100 vjeçar. Shikoni pemët se sa vjeçare janë. Është një firmë e cila e ka marrë në koncesion, siç më dhan sqarime këto punojësit e drejtorisë sot, që ka marrë në koncesion parkimin në spital. Sigurisht ne nuk kemi absolutisht kundërta, përkundërzi do ta përkrajmë që qarkullimi në spital është një makth i vërtet dhe që të përmisohet, por jo në kurriz të sipërfaqeve të gjelbë. Asun, as kolegët e mi nuk kemi të fort që të ndalojmë të shteti. Bluzat e bardha i bën thirrje firmës ndërtuese të reflektojnë dhe të tërhiqen nga shkatrimi që po i bëhet hapësirave të gjelbërta në spitalin Nën Tereza.